E para një herë ti nuk i drejtohesh dot askujt përveç grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ajo që keni bërë ju zonja kryetare të HN-n është një shkelje flagrante e rregullores parlamentit, sepse në qofse ty të vjen një shkresë në emër të grupit parlamentar të PD-s, ti nuk thret antar të grupit parlamentar të PS-s për të marrë shqyrtim kërkesën e grupit parlamentar të PD-s, po thret kryetarin e grupit parlamentar të PD-s, i ve në dispozicion dokumentacionin që t'ka ardhur dhe verifikon vlefshmërinë e atij dokumentacioni. Thatë këtu dhe gënyet që po prisni opinionin e zyrës juridike të kuvendit. Në fakt, zonja kryetare, unë këtu kam një proces verbal dhe nuk do them çfarë mendoj unë, se nuk ka rëndësi çfarë mendoj unë. Do them çfarë thot rregulloria e kuvendit sipas kryetares të kuvendit. Dhe do e lexoj që ta dëgjoj gjithë opinioni publik, se sa qesharake është sot kryetaria e kuvendit për shkak të një individi që është vetë shpallur kryetar grupi dhe që vepron në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike pa pas asnjë mbështetje të deputetëve antar të grupit parlamentar të PD-s dhe ka bërë dhe kryetarin e kuvendit që nuk di as çfarë thot, as si vepron, ka 10 ditë thot po pres mendimin e drejtorisë juridike. Kjo nuk është situata e parë në cilën grupi parlamentar i PD-s përfshihet në këtë situatë. Ka një dallim që këtu ju donit na diktoni ne 50 deputetëve të opozitës, pasi keni zgjedhur kolegun Çurçi tuaj, cilin ne e njohim dhe respektojmë, doni t'i thoni 50 deputetëve të opozitës që nuk do e zgjidhni ju kryetarin tuaj, do ja zgjedhim ne. Prandaj thrasim në konsultim kryetarin e grupit PS-s, e ke thirrur në konsultim, nën kryetarin e parlamentit, po normal, Ermoni Lafela do mua kryetar grupi, po patjetër që s'ndon. Po fati joni mirë është që nuk e vendosë Ermonela, as Klotilda, as antarët e tjerë, ju nuk rini ke të vrimat Chelsea të zyra ime se këtë as, lutem. Të mbaroj, po po, ka shumë rëndësi. Bëu serios, nuk ka lidhje fare, po flisni komplet. Ti zonj, do duhet kishe thirrur kryetarin e grupit PD-s, jo të presësh lloj-lloj deputeti që të vjen zyrë. Jo, nuk ka lidhje me deputetët, ka lidhje me qëndrimin që unë kam shprehur kryetarin. Po pres vendimin juridik nga shërbimi juridik i kuvendit. Ta themu mendimin. Atëherë, janë fjalët e Lindita Nikollës, nuk do shtoj asnjë presje. Atëherë po ju apërsëris, edhe njëherë, për shkak ngritjes së çështjes edhe në seancën e kaluar, kemi bërë sërish një analizë juridike, thot kryetarja kuvendit. Ju bëjmë dije se nuk është as çështje kushtetute dhe as çështje kodit zgjedhor, por qartësisht çështje e funksionimit të grupit parlamentar si pas regulores së parlamentit. Unë kam marrë në administrim një vendimarje të grupit parlamentar PD-s dhe kam komunikuar në seancë plenare pothuaj si një vit më parë, siç e parashikon regulloria e parlamentit. Në zbatim të regulores kuvendit, çdo vendimarje e grupeve lidhur me organizimin e tyre të brëndshme regulohet me regulloret posaçme që miraton vetë çdo grup parlamentar. Kjo gjë ka ndodhur vimësisht në praktikën parlamentare. Çështja që parashtroni nuk është një çështje e imja, por është një çështje e brëndshme e deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. E kam këtu vendimin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Unë nuk dua të futem në mosmarrveshjet që ju keni në grup. Unë nuk kam asnjë urdhër përveç rregullore së kuvendit, thua ti, zonja kryetare. Nuk ka vendim të kuvendit, sepse nuk përcaktohet nga rregulloria e kuvendit asnjë vendim kuvendi për këtë. Ka vetëm vendim të grupit parlamentar dhe rregulloria më detyron vetëm të njoftoj seancën për vendimet e grupit parlamentar. Faqja 11 e procesit verbal. Janë gjitha fjalët e tua këto. Nuk po shtoj asnjë fjalë. Parlamenti e zhvillon veprimtarinë e tij mbi bazën e grupeve parlamentare, të cilat kanë rregulloren e tyre të brendshme. Nenet 15 dhe 17 të rregullores, ku thuhet se grupi parlamentar ka në tagrin e vet marrë vendime për të cilat njofton kryetarin e kuvendit, dhe kryetari i kuvendit ka detyrimin të njoftojë seancën plenare, gjë që ka ndodhur kështu. Nëse ju duhet vendimi i grupit parlamentar, patjetër që unë do ja vënë në dispozicion që tani. Nuk është detyra ime, thot Lindita Nikolla, vetëm para 6 muajsh më parë, të njoh statutet dhe rregulloret tuaja të brendshme në parti, por është detyra juaj
të njini reguloren e grupit parlamentar. Dhe kjo është një vendimarje e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Unë nuk jam këtu të zgjidh çështjet tuaja të brendshme, por jam këtu për të drejtuar kuvendin e Shqipërisë. Bibla, siç thoni ju, thot zoja Nikola, është rregulloria e kuvendit. Në këtë rast, më detyron vetëm në seancë të njoftoj për vendimarjet e grupit parlamentar. E thua këtu, në faqja 12 e proces verbalit. Vlerësimi im është të bëj atë që më thot rregulloria dhe që e kam bërë si s'ka më mirë që para një viti. Nuk ka vendim kuvendit zotri, i drejtohet një prej kolegve, sepse rregulloria nuk e detyron kuvendin për të marrë me vendime, por ka vendime të grupeve parlamentare dhe rregulloria i përcakton kryetares kuvendit të bëjë njoftimin në seancë, gjë që ka ndodhur eksaktësisht kështu. Ajo rregulloria që cilcove ti, i drejtohet deputetit, ka edhe një pikë 4 nenit 16. Dhe disha ato pika 4 nenit 16, që rregulloret e grupit e miratojnë deputetët e grupit. Jo kryesia, si që t'ka ardhë ty, dhe që na i sjellë këtu për t'na provoku në seancë plenare. Ku thuhet, thua ti, e citon ti, ti, janë fjalët e tua këto, ku thuhet se grupet parlamentare funksionojnë në bazë të rregulloreve të miratuara prej tyre. Kam punën që më cakton vetëm rregulloria e kuvendit. Tani ku na lexon ato paçavure që lexove edhe tani. Ku e ke rregulloren? Edhe një herë. Ku e ke rregulloren? I përmbajem nga fillimi në fund të gjitha asaj ligjërate. Përveç se urdhrit që për të provokuar e përsëritet dhe ju zoti Bardhi. Për provokuar deputetët e opozitës. Unë të drejtohem me ju dhe jo me ti. Po, me ju do të drejtohem, unë të kërkoj ndjesë, po unë nuk po provokoj, ti po na provokoj. Jo, fare s'po provokoj. Ti po provokoj. Fare nuk po provokoj. Ti po provokon 50 deputet të opozitës, unë fare nuk po provokoj edhe një herë. Atëherë zbato rregulloren zonjë. Patjetër që do zbato rregulloren. Tjeni të qetë të gjithë që do zbatoj vetëm rregulloren. Ja po e ke opinionin drejtorisë juridike. Patjetër. Jo, nuk e kam mende, se kam mende opinionin, nuk e kam mende opinionin e shërbimit juridik. Edhe një herë.